ato që bien janë daullet e varfërisë. Bashkë me pushuesit në plazhin e Durrësit janë shtuar edhe shitësit ambulant. Të pashpresë se mund të gjenë një vend fiks pune, ata çdo ditë dalin në rrorën e plazhit për t'i ofruar kalimtarve dhe pushuesve artikuj dhe shërbime të ndryshme. Shumë prej tyre shesin artikuj plazhi, ndërsa të tjerë ofrojnë prodhime artizanati, fare lule dielli, kokoshka, kikerik, e madje edhe shërbimin e matjes së peshës. Tash keni nisur të merrni me tregtinë ambulante këtu në plazh? 111 shkurt. 100 shkurt? Po. Ka patur punë në dimër? Shumë dobët. Po tani që jemi në verë? Edhe më dobët. Ma mirë shkurt se sa tani. Sa lek fitoni mesatarisht një ditë në këto ditë maji? Mesatarisht në maj mund nxjerrim 150.000 lekë vjetra. Në muaj? Po. Kaq. Po në qershor, korrik? Diçka më tepër. Deri tek 300.000 lekë. Aktualisht ju çfarë tregtoni? Ja këto, kokoshka, kikerika, sheqer, asgjë tjetër fare. Këto. Po vjetin i marr me të njëjtën tregtim? Me misër. Në misë. Edhe se vjetë në misë të vazhdoj. Gjithmonë po na lanë. Nga papunësia dili? Normalisht. Po gjej punë, nuk dalë fare. Keni patur dikur punë në shtetë apo në privat? Unë vjen nga Burreli, aty janë kam punu në minjerë në Krom, në dhe fakitësi dhe e lash kjo ishte. Të masës peshen këtu në plazh, sa kushton? 10 lek. Për matin e peshes, 10 lek. Po, dhe përshojnë dhe nuk përshojnë, se të shi në varë dhe nga ekonomia, të shi ka rënë shumë ekonomia. Nga kjo aktivitet, sa rinë të fitoni në një ditë? Po, në ditë ka fitojnë 300 lekë, dhe një si të fare, asë një lekë. Po, rripën se një pension marë prej 120.000 lekë, kam punu 35 vjetë në natë, një pension 120.000 lekë, nuk më delë për të rënë. Po tani që ngroh koha, shtohen klientët? Ashti akoma nuk ka filluar sezoni plazhit, po them që po ushtuti, them që mund të marrë dhe unë të nxjerr bukën, vetëm bukën, me nevojën e blej me lekë. Këtu ne me gëzum që tham që tash e mori kjo Partia Socialiste, po në ra më keq edhe jo mirë. Papunësia është një plagë thellë sociale e Durrësit. Më së shumti nga ky fenomen janë goditur familjet e ardhura në qytet, nga rrethet e tjera të vendit. Shumë prej tyre, pavarësisht faktit se jetojnë prej më shumë se 2 dekadash në Durrës, janë ende të paintegruar në tregun e punës.